Qytetarët të Kosovës nga 1 janari i vitit 2024 do të mund të udhtojnë pa viza në zonën Schengen. Qytetarët të cilët intervistuam gjatë kësaj të shtunë thonë se ky lajm ka një të mirë sepse të rinjtë e Kosovës mund të vizitojnë shtetet e ndryshme të Evropës, por megjithatë ka dhe pasoja për ata që vendosin të shkojnë dhe të sigurojnë kontakte për vizat të punës. Kësha bua për trive që mos mendojnë të ikin, po të mendojnë për vendin e vet dhe të punojnë në vendin e vet. E di se janë kushtet shumë minimale për jetes, por është shansi ne të tregojmë për që edhe na duhet punojmë, për jetë të ikim gjithë në Evropë. Se cili biznesmen mund mi gjithë vetën e vetat, jo më shku mi pa i biznis ose i dishka, ose për këta tjerë që janë smut, po ka plot njerëz që shkojnë ashtë mi gjithë dhe vetën e vetë. Ta është këtë mbarët për njerit, këtë mbarët për shka e shfrytëzon. Është ma mirë për njerë që mujme pa, dishka ma shumë si të nasi nga kundi zulun edhe përmëndojmë që kështë në qëllet syni dishka ma shumë apo, ma mirë. Njerëzit të Kosovës për të shfrytëzu këtë letësi të favorshme, ka njënën edhe anën tjetër, si e tilë, është e mirë për shemëll për studentat, për punëtor shkencor, për udhimet me qëllimet të mira, edhe është për të përshëndetur. Ti këtë zhurmë që është ka bëhet për vizat, mojë me të thonë vetëm një fjallë, që rënia jonë për shkak të kushteve që i kërkojnë, jonë ka njëkë rrugën e poplit hebrej. Hebrejtë mbas pasunis, mbas egocentrizmit personal, e kanë hupë dhatë dhe unë. Kom frikën se edhe kombi shqiptar është ka shkon rrugëve, gjurmëve që i ka bëhet poplit hebrej. Pro e kësalu të rënisë, që mos të majhë shpresa shumë në prendim, sepse prendimit të ata jalojnë edhe mundin, edhe njërësin, po edhe djepat e prendimit për kundin, kurse djepat e njënave shqiptare mbesin të atë. Në informacionet që ka dhënë qeveria Kosovës për qytetarët e cilët duan të udhëtojnë nga 1 janari 2024, citohet se qëndrimi në vendet Schengen është 90 ditë, në çdo periudhë 180 ditore, përderisa qytetarët me vete duhet të kenë pasaportën biometrike, të kenë rezervim të hotelit si dhe dëshmi financiare, ndërsa në njoftim thuhet se liberalizimi vizave nuk mundëson që të punoni në vendet Schengen.